Tirana nuk është e vetme që do të shkojë sërish në zgjedhje pasi edhe 7 njësi të tjera të Partisë Demokratike kaluan të dielën në balotazh. Në Dibër, Mat, Fierli, Brash, Sarand, Mirdita, Fushkruj, kandidatët në garë nuk arritën të kalojnë 50%, duke shkuar në raundin e dytë të primareve në 11 dhjetor. Në Dibër kanë kaluar në balotazh dy prej kandidatëve me më shumë vota, Ismail Luka me 365 vota dhe Besnik Alku me 291 vota. Edhe në Mat, dy kandidatët më të votuar kanë shkuar në balotazh, konkretisht Skënder Gjuci me 319 vota dhe Bukurosh Ballabani me 145 vota do të kalojnë në balotazh. Për Bashkinë e Fierit në balotazh shkojnë Edvard Kodheli me 413 vota dhe Artur Mahmutaj me 242 vota. Edhe Librazhdi i shtohet bashkive ku do të ketë balotazh për primaret e Partisë Demokratike. Në balotazh shkojnë kandidatët Shefki Çota me 309 vota dhe Arianit Leka me 129 vota. Edhe në Sarand, dy më të votuarit, Ardit Çikuli me 582 vota dhe Ilir Nikola kaloi në balotazh. Njëjtë ndodhi edhe në Mirdit, ku dy më të votuarit, Albert Melyshi me 357 vota dhe Aleksandr Lala me 286 vota, shkojnë në balotazh të dielën e ardhshme. Edhe në Fushkruj shkon në balotazh ish deputeti Ndriçim Babasi me 514 vota dhe kryetari aktual i Partisë Demokratike Agron Loka me 680 vota, pasi asnjëri prej tyre nuk mori 51%.